Robert. Tu ješ svijet. Hajde, do ikim proba? Sijem proprova sad. O, oh, počvar je? Kad mi gdješ umot mir. Pak je roban čan. Roba počvar. Po ikim durs sam. Durs? Čine durs? Mene ima bukur vila pas kuć. Aha, me pëlqen. Ikim. Ikim svijet. Voyage, voyage. Përshëndetje, mirëse erdhët. Sfida të mëja janë gati. Faleminderit. Të që në të ishë të u? Unë jëmë këtu. Bye bye. Wow! Çfarë trupi. Me qenë goze kësha martu. Edhe tatuja di pas ka si të mija të njejta. Po ti më reko ke Robert. Ah, ljoqë këmë ta onë qa. Alo? Spaja, për ju është gati. Perfect, faleminderit. Alo? Pishina për ju është gati. Faleminderit. Robert, kishe të drejtë, nuk ka dhe më të njërë se Vila Paskuqi. Cheers! Për Dance With Me. Po ja ka marrë dorën. Nga java një javë, të punojnë fort.
dy nga balerinët historik të trupës baletit të televizionit Klan, Enca dhe Eni. Robert, si jemi, Robert? Shumë mirë. Dëgjo, ne themi në produksion këtu një gjë shumë bukur për ty, që ti na tmerron me korrektesën tënde. Njeri më korrekt në gjithë vite produksione nuk kemi parë. Bravo. Faleminderit. Gjithçka nis nga korrektesa. Vlerësojmë shumë sakrificat e tua që ikën dhe vjen gjatë gjithë kohës. Është vërtet që udhëtoj çdo vikend, por e bëj me shumë qejf. Edhe unë duhet t'i dha disa komplimente mas pari me ty, duhet mja fillu. Je një Barbie e vërtet, si do më sonte. Edhe jurinë më të bukur që keni këtu. Jam profesionist, faleminderit që ekzistoni edhe që keni bërë këtë spektakël, u knaqa. Faleminderit. Edhe publikës, shumë faleminderit. Ne do flasim edhe bashkë, të dëgjojmë mirë përshtypjet e jurisë. Ledi. Në fakt, ti, Robert, ke një staturë trupi ku flirton në mënyrë shumë bukur me publikun, gjë që arriti. Leila, po ti ishte pak, ti ke trupin fantastik, kjo është një gjë, dhe më thëmë që është natyra da ka dhënë. Duhet ti ishe më e lirshme dhe ti ishe më e vërtet, sepse dukesh pak, ajo, nguroje. Nuk kam shumë përvoj me tubin, po knaqa. Se asë në Las Vegas nuk kam bërë një gjithë të tjilë, kështu që i falim deri dhe në tubmi. Je shumë e... Falje familje të time, por është një eksperiencë që duhet përbuar. Leila, një gjithë e sigur që ti nuk të ndryshosh profesion. E ke shumë mirë atë. Lej për Las Vegas. Jo, po, në qovë se do kishte... Leila, në qovë se do kishte lozur në mënyrë më të... Më të shpenguar baza. Jo, se më ngelin fraza, më ngelin mënda jo fraza që the. Nuk e shumë përvoj me tubin, nese. Jo, se zdu t'jem malicios. Por, je shumë e sinqertë, se edhe sot për para prove më tha, më falë për ekzibicionin që të bëjë. Dhe unë e vlerësoj shumë mirë këtë. I t'i shirë të tua. Ja kaloj radhën. Robert, mua më përqen, ky është përshkallëzim fizik këtu. Niveli hormoneve është në regull? Po, ka një përshkallëzim fizik të frikshëm fare, që me pak emocione, ne jam dakord me Kledin që Lila është shumë sinqert, edhe më përqen ky. Po unë desha, se asë kështë nuk vetë për mua këtu. Ta vazhdoj njërë? Jo, sa ta marrë qikë, jo, unë kam... Ta marrë shtia? Jo, se... Qari duke bërë, Robert, a dijaj? Ka një gjithë rëndësishme, hajde. Unë nuk kam ardhë kotë sot. Hajde, Bertë, hajde. Robert Aliaj, unë sa lejoj në programin tim që ti përshë të ekzibicion të anekdo. Një minut. Shiko, se ta një... Bertë, jo, e kam e Bertë, e kam e Bertë pas... Bertë. Prit, në parantes. Po, thush një fjallë mirë për mu, s'flet as kush mirë për mua, vla. Prit, se ka regula. Kam i natu, jo, kam shumë i natu. As kush s'flet për mua këtu. Gjithë Roberti, gjithat qeti për Roberti. Plako, t'japi 100.000. Sa janë, me trego me euro, sa janë, se si kuptoj. 100.000, gati 100 euro. Mirë, jata Robertit, jata Robertit. Jo, do thush një fjallë mirë për mu. Po në putë e ty, me më dhe lekë. Natë 200, në putë, 200, s'ja farë Roberti, në putë. Ja, e 200 tjera më putë me i vend tjetër. Robert, sa do ti me dhonu me mbëj kompliment. Mos mje vlek varën do të punë se jesh më i miri këtu je. Rof, kako, më ke kursi, më ke kursi pishime. Edhe emri ma bukur e te. E, po, emri më dhe. Ta një këto që më kusat e ti do i ndaj këte. Jo, doja ta shëshëroje me i mesaj këtë, se më duke si për pagove, atë s'keni që përë në tu. Jo, unë do marrë kompliment, allo. Më duke si për pagove, s'keni që përë në tu. Unë i dua pika vla, nuk i dua lek. Ti do pika, ti do pika për pare. Ej, po i more i merë, nuk mi këthen. Fjallë burash, i more, janë 200.000. Berti, leke do t'ja japim Gracianu se ka të gjidhjem. O Elketa, o Berti, Berti, mi jep se i ndaj unë, mi jep mua se i ndaj unë. Një, të gjëmë, oke. Japi 100.000 tjera, Romeo. Japi 100, po, qa fjallë do t'i t'mirë, edhe si e do. Je bos, je berit, dhe në përë të qëmë. Romeo, me ishin, sa të fështi? Dijo. Tu i gjo për mu plak. O, Robert Aliaj, po të shikojmë vetëm kurizin, Robert Aliaj, vetëm kurizin po të shikojmë. A mund të kthesh nga kamerat? Ajde këti. I bukur, me sy të bukur, ka qurella fantastike. Ja dhe 50, fyta! Dijo, Robert.
Sa do timi? Nuk i dua fare. Na të kishim nevojë djesh komente me lekë. Ma vini pa këngën sa e shite, mos e shite zemrën, si është ajo këngë? Po pra, e po shkoj si. Ma vini pa këngën sa e shite zemrën. Po ma e pa lekë, domethën, ti ma e pa lekë. Po pa lekë. Si kam dhënë me lekë. Ti e meriton për Robertin që jep. Dhe për atë që jep. Prisë edhe. Ue, Sazan, sa do Sazan? Sazan, 200.000, na jo, 150 Sazan. Këta, në fakt, ne do t'i japim Robertit, se kjo është një muze. Ue, mi kurseve dhe kjo është ashtu e putha unë. Për arsye se... Po, Sazan, po meri se t'i ishtë në lava pasaj, më bu. Thuj fjallë bugur për më. Robert, ko hambaroj. Thuj fjallë bugur. Ue, ka fi egzaltimi, Robertit, dhe ka fi egzaltimi. Tjetër, në i më t'bugur fare. A mund t'a fikri pa mikrofonin? 150, thuj, pasaj. Po, s'kema ma është kjo, në. Ja, pjero, thuj. Më thuj, Selti! Daniel, këta? Si s'ta fiku mikrofoni regjia, se të gjohet, ditë që ke bërë, ke marrë shumë kohë televizive për të reguar fund shpinën tënde, sot? Ika, ika, s'ka, e kam bukës të gjithë. Ej, këto janë paret e qeverisë greket ati një usian të mjetë, pa ndaj dha shumë. Janë falco, gjitha janë falco. Mere, mere. Usian të mjetë. Si s'kishtë ndo njëri nga juve t'ja këthen të ato paratë, si do mos juve vajzat, se bët atë gjë, t'a këshit bërë njërë. Po, unë e këthema. Unë se shes zemrën t'i këshë thëmë, zbëj kompashisë. Arkeda, ta një fillo, unë e këthema, asë njëri si këthema. Po, ne dorën i dhamë, si dhamë zëmërën, avashti. Arkeda janë të mrekullushëm, seriosisht, ata bërën show. Më kujtove Robert Redford të këpropozimin dyrë, gjithka është në shitje, tha. Gjithka. Grej pak të muzikën të lutëm, se kjo muzika tani. Personalisht, mua nuk më përqevë putja e njëzës, sepse ishte konflikt interesi. Kenci, kenci, të lutëm. Se është një këngë për Robert Aliajnë kjo, të lutëm. A, okej, lash. Grej pak muzikën dhe me portretin e Robertit mu të shëshëroni këtë pamja. Se shqit ishe kohën. Po shqit të iku. Po dashuri. Se dhe shumë asja. Sa bukur, Valmona. Na e dini në sëmë. Ta një ngrieri, ta një ngrieri. E vërteta, kjena është që edhe unë i falendoroj shumë që të gjithë kastin. është që unë jam shokuar me këto ngjarje që ndodhë në Shqipëri që blehen njerëzit për të bërë lobbying për armikun tënë. Për së për e flesë, armikun ndoshta është shumë e rëndë, po neve jemi në gjëndje dhe lufte me grekët, që prapë nuk e akseptojnë. Të lutë, mos në e politizo se janë shumë të lodhën shqiptarët nga lajme dhe politika, mos të bëjt e këden su i thmikë të lutëm. Shumë është shok, mua jam shokuar që këtu jepen pare dhe njerëzit lobojnë për diska që është imorale. Ke shumë të drejt, po të gjo, pse nuk shkojmë të Blendi Fevziu, nuk e kuptoj unë. E kemi dhe komshik të afër fare, ikim të gjithë që si qemi dhe i themi të bëj opinioni me këtë temë sonte, pse jo? Këtu vazhdojmë me valzimin, merim i Valbona, anë mori shumë ko Roberti. Numëri fundit së të kërcejet sot. Shkojt e vera unë tani. Roberti, po nuk mori pakon, nuk mund të... Egzistoj. Tjetë Roberti. Kështu që edhe ne kemi pranuar këtë gjithë, ja kemi dhënë me qef, po... Unë ashtë ja kemi marë Roberti të tu që është duke në pritur edhe Lejles bukur. Edhe kjo është problemi. Me gjitha të... Shiko, performansa, me gjithë vështirësin e vetë, për mua ishte e arirë. Kështu që nuk dishtë të të në tjetë. Pikët tua e lutëm? 5. Valbona? 9. Robert? Unë 10. Mora putje, mora komplimenta, unë do rritë brënda konceptit tim, i mora të gjitha. Dhe keqë për ata që si adhash do të dhjetën më parë, edhe që janë prapë mërkullushëm.